Përshëndetje fëmijë. Un jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fytyrues të fëmijëve në YouTube. Prandaj mos harroni ta klikoni butonin subscribe. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndajherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro. Përshëndetje të dashur fëmijë. Edhe sot në rubrikën e pundurës do të mësojmë se si ta bëjmë një punim shumë të thjesht, por kësaj radhe do ta bëjmë një vizatim interesant. Gjithçka që ju duhet është një fletë bardha 4, ju duhet një laps, një marker, si dhe lapsa me ngjyra sipas dëshirës tuaj. Së pari do të fillojmë me fletën, edhe do ta palosim për gjysmë. Tani që kemi palosur letrën në gjysëm, do ta palosim edhe një herë, njërën pjesë të saj, kështu. Tani do ta kthejmë mbrapa dhe do ta palosim edhe një herë. Pra fleta duhet të jetë e palosur kështu, dhe do ta mbyllim për fillim. Me anë të lapsit, do të fillojmë ta skicojmë vizatimin, do të asheni pas pak se çfarë po vizatojmë. Pra besoj po e vërini që unë kam vizatuar një peshk në letër, dhe tani kjo do tjetë pamja pare letrës, tani do të shpalosim, edhe do të fillojmë që këto vija që i kemi skicuar t'i bashkojmë me zvete. Pra, kështu do duket vizatimi ynë. Pra, në fillimisht, fleta do t'jetë palosur, kurse kur ta hapim, do t'na shfaqet edhe kjo pjesë. Tani, pra, kemi përfunduar skicën dhe gjithë çka që na ka mbetur është të marrim markerin dhe të fillojmë që mbi vija të lapsit të vizatojmë. Tani, të njëjtin pjesë do ta bëjmë edhe me fletën e shpalosur. Do t'filloj që me marker ti ndjek edhe këto vija. Ju mund të vizatoni çfarë do lloj peshku që dëshironi, ti shtoni edhe dizajne të ndryshme, unë thjesht ja vizatova disa vija ati. Dhe në fund, po vizatoj edhe peshkun e vogël. Pra kemi përfunduar skicimin me marker, tani me anë të gomës do t'i fshim të gjitha vijat e lapsit. Pa deri tani, punimi ynë duket kështu. Thjesht do ta palos edhe pak. Edhe do të hapet, do të fitohet kjo. Kështu që, ne po thuaj se kemi përfunduar. Hapi fundit është që me anë të lapsave me ngjyra, ti ngjyrosim të gjitha pjesët si pas dëshirës. Pra të dashur miq, unë e përfundova ngjyrosjen dhe kështu përfunduaj gjithë punimin. Kemi punuar një peshk ose një vizatim, mund të bëni vizatime të ndryshme kreative që mund të mbyllen si dhe të hapen. Pra kështu ky ishte punimi im për sot. Presoj t'ju ketë pëlqyer dhe ta provoni edhe ju pasi që me të vërtetë është shumë i lehtë dhe gjithçka që ju duhen janë letra dhe lapsat me ngjyra. Deri herën tjetër, miropafshim.
Shpresoj se ju ka pëlqyer kjo video, e për të tjera si kjo mos harroni e regjistroni në kanalin tonë në YouTube. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë na herë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro.